Tre pacientë me COVID-19, një nga Prilepi, një nga Tetova dhe një nga Velesi, e kanë humbur betejën me koronavirusin. Ministria e Shëndetësisë informoi se në klinikën për sëmundje infektive ka humbur jetën pacientja 59 vjeçe, e cila ka qenë hospitalizuar që nga 7 maj. Në spitalin e përgjithshëm në Veles ka ndërruar jetë një 76 vjeçar nga Velesi, i cili ishte pranuar në spital më 6 maj, dhe një grua e moshës 68 vjeçe nga Tetova ka ndërruar jetë rrugës drejt klinikës infektive në Shkup. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 20 raste të reja me COVID-19, nga gjithsej 309 testet realizuara. Sipas qyteteve ku janë regjistruar raste të reja janë Shkup 10, Tetovë 4, Prilep 5 dhe Veles 1. Numri i përgjithshëm i të infektuarve në vendin tonë me COVID-19 arriti në 1694, ndërsa 1229 janë shëruar, 95 kanë humbur betejën me virusin. Për momentin në vendin tonë ka 370 raste aktive me COVID-19. Që nga fillimi i pandemisë në vendin tonë janë realizuar gjithsej 19739 testime. Në ndërkohë sot i nisi skriningu i rreth 2000 punonjësve në kopshte me qëllim të përgatitjes së protokollit për punë të kopshteve për vënien e tyre në funksion. Skriningu i punonjësve të kopshteve zbatohet me protokoll të veçantë me marrjen e mundësrave në punktet me orar të caktuar pune nga ora 8 deri në orën 14. Skriningu planifikohet të bëhet me të njëjtat teste PCR si më parë, ndërsa qëllimi është të identifikohen bardhësit asimptomatik me teknikën PCR. Sipas planit, me skriningun duhet të përfshihen punonjësit në kopshte, spitale, shtëpi pleq, pacientët me sëmundje kronike, pacientët me terapi biologjike, punonjësit në NQP dhe të tjerë nga dhjetra grupe të rrezikut.